Shkodrës prej shumë kohësh i ka munguar një atelier dhe në kuptimin e plot të fjalës e ka sjell pikërisht në qytetin ton Ajola Lekaj, duke sjellur një larmi të gjerë sa i përket fustanëve të mbrëmjeve. Ajola Lekaj është fashion designer e cila sjell për herë të parë një shtëpi mode, ajo që ka mungonte prej kohësh në Shkodër. Në inaugurimin e ateljes së saj, prezent ishin të afër miq, por edhe shumë adhurues të modës, të cilët patën mundësi të shihnin nga afër fustanet e mbrëmjeve të punuara nga Lekaj. Ajo çka e bën më të veçantë këtë atelier dhe punën e fashion designer Ajola Lekaj është fakti se të gjitha fustanet janë të punuara me dorë. Në një intervistë për Star Plus, ajo shpreh emocionet në inaugurimin e atelierit të saj. Kam pasur dëshirë që të hap diçka të veçantë, që të ketë linjen haute couture dhe luxury, limited edition, të gjithë fustanet të jenë vetëm një. Ka qenë kjo një kërkesë nga shumë vajza shkodrane. Po edhe nga të huaja. E mora këtë hap, këtë vendim, kur dërgova fustanin tim në Cannes, në festivalin e Cannes, një fustan i ndërtuar i gjithë me drita. Ky fustan kishte shumë sukses atje, i cili doli fustani më i pëlqyer. Më tej, Ajola Lekaj shprehet se në Shkodër nuk kishte një atelier, dhe pse jo të mos investonte në vendin e saj, duke sjellur punimet e veçanta që ajo realizon. Shkodra nuk kishte një të tillë, dhe arse mos jem unë para që ta hap. Fustanet janë të gjitha limited edition, me copa shumë të shtrenjta. Nëse shikoni, është një fustan i gjithë me thak, i punuar i gjithë me dorë. Një tjetër është me kristale, dhe kjo na bën unike, besoj. Kjo shtëpi mode në Shkodër, përveç nostalgjisë së lavdishme të dikushme që kishte qyteti, sjell edhe një imazh me një peshë specifike për kulturën e traditën që Shkodra e kishte të nevojshme. Sot më shumë se kur, për të treguar se vërtet të rinjt e këtij qyteti janë arti e kultura. Ndërkohë, fashion designer ka edhe një mesazh për të gjitha vajzat që do të vizitojnë atelierin e saj. Ju lutem mos vini me foto, dua këtë fustan, sepse jo gjithë trupat janë njësoj, jo gjitha tipet janë njësoj. Duhet të jeni unike, atëherë ma lini në dorë mua. Tashmë, vajzave shkodrane u ofrohet kjo mundësi për të gjetur fustanet që ato kërkojnë, me cilësi të lartë, por mbi të gjitha, unike dhe të vetme në llojin e tyre, në atelierin e Ajola Lekaj. Atelierin e fashion designer Ajola Lekaj mund ta gjeni shumë thjesht në Gjuhëdol.